Në vitin 2013, da që dhe datën të kalëtëm, mi po për mojë sekret, qoftë se harronaj. Kur jeni një orë fikse, pse mbanë mund ka shmire edhe datën? Nuk e di, ka qenë diçka ma interesant, një bisedë ma interesante. Në fakt, në Instagram e kom njoftu adhurimin, edhe unë jom kona ja se i ka shkrua. Vërtet! Po, vërtet. Mirë po ka qenë pytje për drejtimin e shkollës, cilën aje ka kryus, edhe ajo është dizajner e automobileve. Edhe më ka pa pëlqy shkolla atina, kështu që imi hi në qatë drejtim. Edhe vetëm e kishe profesionale pyetjen të themi. Po. Qarë. Pa dyshim. Po pastaj që ndodhi që kaluat nga ky aspekt profesional? Baj, si më thonë, o përshtatën në shumë pika imi përshtatë, kemi vrejt gjatë bisede, se karakteri ka përshtatët ka gjë mirë. Edhe e mas një kohë, e mas disa muajve, jemi taku, sepse asë unës kom jetu larkë Shtutgardit, edhe kemi vrejt se nuk është vetëm një lidhje shoqërore. Edhe sot jemi këto ku jem.